pyetje tjetër për jam. Kur do më shumë Beatrice në Albanin? I dua njësoj, pa tjetër. Alberi e mirë është Triksa, se kemi dëgjuar që është Beatrice në fakt... është këthyrë në fenomen komptarë, këtë mojtë e fundit të lajmi e tjetës e sajde. E vërteta e gjithë kësaj, mund të them situate të pakëndshme është, sepse njerëzit asnjëherë nuk ulen edhe ta mendojnë një situatë dikuj tjetër, ose një vajzë si Beatrixa që është shumë e brishtë, që ndoshta disa vajzave djem i përjetojnë gjërat pak më ndryshe. Beatrixa është, e kemi parë të gjithë, është një vajzë inocente, një vajzë e pa djallëzuar, dhe e përjetoj pak shumë, sepse përveç se gjithë familje na bombarduan me u bulizuam të gjithë, të më thënë, mua bëjnë mirë në fakt se më pëlqen vetja shumë kur më bulizojnë. Po t'ja përshforë zë atyre që janë viktim. Sigurisht, sepse kur më shajnë e di se unë e di sa vlej, unë e di kush jam, unë e di... Do më thënë, sa ka kushtuar gjithë shka të vi Albëria dheri këtu ku është sot. Kështu që komentet për mua janë krejtë të pavlira dhe realisht, në qovë se do filonin, thoni sa gru e mirë, sa gjunaf, do mërzit e sha. Nuk do doja. Qëfar do t'i thoje ti, si tezja e Triksës, një vajzë në moshën e saj, e cila në një moment jetës u bë pjesë një eksperimenti socio-televiziv, është social-televiziv, është që format reality, por bullizmi kibernetik sot është një nga fenomenet më të dhunshëm të kohës që jetojnë. Unë duat i bëj thirje të gjitha atyre që fshihen pas një telefoni, që ka, duhet të mendoni një gjë, në qovë se ajo vajz ka një vla, një motër, a ideal ka një motër ose një vla, ajo nën ka një vajz ose një ideal, e kështu më radhë, duhet të kuptojnë se ka njërës që janë të ndjeshëm, dhe mund t'i qosh diri në fazën e depresionit, ose në një fazë të pakëndshme ata njërës, dhe i bënd të ndjenë keqë. Kështu që unë uroj njerëzit të kuptojnë se bota e artit ose e televizionit nuk ka shumë, nuk është aqë reale sa jeta e përdiqme, këshu që do doja shumë të gjithë njerëzit tjenë pozitiv, mos të shkruajnë keqë në telefon, për asë këndë, tjenë të mirë, tjenë të dashur, se në fundit zbëjmë asë gjë, përveç se i prishim ditën dikujt. Për shëmbull, në rastin e Beatrixit, e mbajmënd, unë gjithmonë nuk e kam kuptuar sepse ishte një gjë që s'ishte asgjë. Por thjesht, Beatrixit duke i vërshimet e atyre njerëzve me komentet negative, e kanë bërë të jetë dhe ka kaluar ko shumë të vështira. Mosu shqetëso, dhe Beatrixit, what goes around, comes around. Shtu që nuk është mirë. Britney Spears ka që njeri u më i bullizuar në Amerikë. Duhet të ndaloni, bullizmi online është më i dëmshëm se sa i që i thu dikujt për balë, je i keqë ose je kështu ose je ashtu. Aja shumë herë më e rëndë. Dhe gjo, Britney Spears ka me vete gjithë Amerikën sot, gjithë gazetarët, gjithë personajët publik që e mbështesin. Mosaro që ka qënë në një moment të jetës saj shumë vulnerabële dhe kanë qënë media që e viktimizuan vetë. Sigurisht, po. Kështu që të relativizohet, pa, këj përjetimi ka që ekstrem i gjithë invazionit që ndonë që është të shpjegoj. Është jesh një stin një jetën e Servajze 3, të cilin une e mbështes, e mbështes publikisht dhe duhet mbështetur të gjithë vajzat. Beatrixa është edhe fituese e vërtet morale e Your Face Sounds Familiar në fakt. Ka qënë shëmbulli tjetër që në familjen tuaj lindi vetëm talenti, jeni shumë talentuar Albërie, e talentuar ti, e talentuar vajza jota Angelina, shumë talentuar vajza dytë. Argentina, Albani, Beatrixi, e gjithë e gjithë. Jeni një fisi pa parë, më që jam bletur gjithë talentet të fisi tuaj. Në fakt, Beatrixi, ka disa njerës që kanë oratori, kanë mënyrën e të shprehurit, mënyrën e të konceptuarit ose dërmarjes të gjërave në jetë. Beatrixa është shumë e butë edhe është shumë delikate në çdo vendim. Por një super talent, një vajzë shumë bukuroshe dhe për këtë duhet vlerësuar, jo duhet të t'i humbasësh gjithë vlerat e tjetrit e kështu. Domethënë, më radh, kjo është një fenomen shumë i rëndë për shqiptarët. A marri pyetje tjetër shpejt? A di këngë popullore? Ku ka shqiptar që zdi këngë popullore?